fundit, po. Më falni. Gjermania sot nuk është në një pozicion që ka qenë disa vite më parë, sepse ju thash që në fillim të bisedës time që Bashkimi Evropian nuk është në të njëjtat pozita që ka qenë më parë. E para. E dyta, kemi një ndërhyrje ruse në Ballkan. Bashkimi Evropian për shkëmbim me territoreve ka qëndrim unik. Jo, jo, nuk ka qëndrim unik sepse nuk keni Mogherinin, keni Mogherinin. Po Bashkimi Evropian po flasim tani për shtete, tani nuk po flasim për Mogherinin. Jo, ka dhe shtete të cilat nuk kanë. Ne mësh me Mogherinin tani me se s'dua të them në llap. Pa përfaqësuese është për 2 muaj ikën tani. Për 2 muaj ikën. Është përfaqësuese. Keni pasur dhe deklaratë. Ore, në gjëse Gjermania, SBA-ja janë kundër, s'ka